Do të thama e unë të falenderoj shumë për këtë hapësirë që na mundsove në këtë analizë, edhe në syrin e një diplomati, sepse në fund të ditës është diplomacia që vendos për fatet e popujve. Kështu që le të shpresojmë që gjithmonë mbyll në këtë periudhë aktualitetin duke thënë që le të shpresojmë që nuk do të ketë trazira, sepse janë kosto për popujt. Për hir të së vërtetës. Kur flasim për trazirat, nëse guxoj të shpreh, natyrisht presim që në Kosovë të ndodhin këso aksione të vogla, po jo në atë kuptimin klasik të luftës. Në kuptimin e mirëfillt të luftës. Po.